Kuabti male për të mbjellurat vjeçtore ka filluar. Mirpo, mungesa e kushteve klimatike për mbjelljen e kulturave bujqësore është lagështia, ku toka jo nuk posedon sasinë mjaftueshme dhe në këtë mënyrë për të pasur rendimente sa më të mëdha duhet pritur deri në kohën kur do të kemi rreshje të shiut. Ekipi i televizionit Aldi për të njoftuar më shumë rreth të mbjellurave me kultura bujqësore në territorin e Preshevës, kohën optimale kur duhet mbjellur dhe sa po plotësohen kushtet, intervistoi magjistrin e bujqësisë zotëri Qenan Dalio. Për vitin 2018 në territorin e Preshevës janë të parapara këto sipërfaqe me kultura vjeshtore. Si kulturë dominante është mbjellja e grurit me një sipërfaqe prej 550 hektar, elb 50 hektar, me bim furagjere 10 hektar, ndërsa me veshta dhe pem 20 hektar dhe kultura tjera 5 hektar. Afati optimal për mbjelljen e kulturave bujqësore është prej 5 deri më 25 tetor. Por siç po shihni edhe vet, mungesa e rreshjeve atmosferike bën që të shtohet sasia e farës dhe në këtë mënyrë pritshmëritë të jenë të duhura, ka zotëri Daliu. Për vitin 2018 në territorin e komunës së Preshevës janë të paraqartë me planin e mbjelljeve vjeçtore, janë të paraqartë të mbjellin këto sipërfaqe me kultura vjeçtore. Si kulturë dominante është kultura e grurit dhe është e paraqartë të mbjellë rreth 550 hektar. Me elbët 50 hektar, me bi foragjere 80 hektar, me vreshta dhe pem 20 hektar dhe kultura tjera 5 hektar. Fati optimal në teritorin e komunës së Preshevës për mbjellit e kulturave vjeçtore është prej 5 dhe 25 tetor. Por, si shpeshim në dhe vetë, gjatë muajve të fundit, kemi pas një deficit të reshërve atmosferike në formë të shiit e platformave tjera, faktikisht për mbjellin e kulturave vjeçtore, për lavrimin, për gaditjen e tokës, mbjellin, birjen, dur rrëth 100 ml shi në 1 metër katror, kurse mujtë e fundit gjatë mujve shtator, tetor, por edhe në korrik kemi pasën rrëth një deficit prapërsisht një 150-200 litra 1 metër katror dhe kjo është një sasi e pamjaftueshme për mbjellin, për gaditjen e tokës, për afatin optimal. Por, nëse kalon afati optimal, se që pomë në teren se kushtet gjënë të papërshtatshme për pragadikin e tokës, dhe pragadikja tokës është një masë kryesore agrotehnike për me pas rendimentet të tjeshme, duhet të pritët që besojmë se në mujnë, fillim të mujtë nëndorë dhe ka mesi mujtë nëndorë dhe të këtë reshra të mjaftushme atmosferike dhe të si përfaqit të parapara me afatin në mbjellëve vjeçtore dhe të mbjellën me kohë. Por, nëse kalon afati optimal, në nëndori kështë propozu buqit apo fermeret që të ashtoj sasin e farës, për aqë sa vënon, nëse është vënesa theksuar, duhet të ashtohet deri 5%, por nëse është ma pak 1-2% të sasisë të mbjellëve, faktikisht pasi që kultura grurit dominante në 1 hektar, në afatin optimal është 300 kg për 1 hektar, kurse në basa afatit optimal duhet të shtuat 320-330 kg për 1 hektar. Besoj se gjatë mujt në ndorë, si në basë sinoptikë, do të kete reshra të mjaftueshme dhe këto si përfaqet të cilës janë parapar do të mbjellën me kohë. Tash, nëse nuk bëhet mbjellja adekuate, nëse në afatin optimal, se afati optimal është bazë për arritjen e rendimenteve të larta, por si tash edhe nëse në ndorë, sasi jemi aftoshme për lavrimin, pregaditjen e tokës, atëherë mundet të reduktohen dhe të mbjellën të sipërfaqe dhe besoj se gjatë mujve në ndorë dhe të orë janarë dhe gjatë pranverë të kënë të reshër dhe mund të kompenzojnë këtë dakshti dhe rendimente dhe të arrijen. Nëse ma vonë bëhet mbrojtja adekuate e bive nga mbarojës, smungjet dhe riflerimi adekuate, besoj se edhe basa fati të optimal, nëse mbjellën këto si përfaqe, besoj se dhe të arrijë rendimente të lakmushme. Sa i përket pemve dhe kur është kuama e përshtatshme për vjelljen e tyre, dhe cilat janë masat agrotehnike për ruajtjen e tyre, zotëri Daliu tha, janë dy kategori të vjelljes më të përshtatshme, momenti botanik dhe fiziologjik. Ndërsa sa i përket ruajtjes, ndër faktorët kryesor është lagështia e ajrit, që duhet me qenë 90-95%, ndërsa temperatura duhet jetë prej 1-2%, për të qenë afati i ruajtjes sa më i gjatë.
Për vjelin e pemve, si do mos mollove, dardhave dhe pemve tjera, janë dy kategorit të vjeles momenti ma i përshtatëshëm. Momenti ma i përshtatëshëm janë dy, si shtashtë, vjelja, ajo, momenti botanik dhe fiziologik. Momenti botanik është e vjeles e pemve kur matjerë të ushqyse ndërpritën, do më thonë, prej pemves, prej rënjve nuk shkon të fryti edhe fara është në gjendje të mbi. Kjo është momenti botanik. Kurse momenti fiziologik është kur pema ose molla, dardha apo edhe pema të tjera, të cilët e mbrin momentin më të përshtatshëm për përdorim, kur të mbrin ngjyrën, aromën, sheqerat, ashtu faktikisht të gjitha këto, atë këto janë momente më të përshtatshme për vjeljen e pemëve. Gjithashtu përveç vjelja duhet edhe momenti i rruqjes së pemëve në depo apo ku ruhet. Duhet po të parasysh se patogjenët e ndryshëm, sidomos smundjet e ndryshme të cilat kanë qenë në natyrën jashtë depo mund të gjatë aktivitetit të tyre në depo mund të kenë edhe zhvillimet e tyre. Për këtë arsye duhet të pas kushtet ideale në depo apo ku ruhen ato pemë. Ku një ndër faktorët kryesor është, më thonë, lakshtia ari duhet me qenë 90-95%, temperatura duhet me qenë 1-2% për të mundur me rujt një afat më të gjatë. Por faktikisht nëse këto parametre janë 1-2% temperatura, lakshtia 90-95%, molla dhe dardha mund të qëndroj në depo 3-4 muaj. Përveç rruqës, gjithashtu në pemë dhe perime, në këtë fazë, në pemishtje dhe pemë, duhet pasë për shkak se temperaturit janë të larta, duhet të bëhet mbrojtja nga patogjenet e ndryshme qysh në vjeshtë, për shkak se kushtet që janë ideale, temperatura larta mund të zhvillon një potencial shumë të madhë dhe në pranverë mund të automatikisht me ngriqin e temperaturës mund të sulmon dhe në pranverë është shumë vështirë të mbrojnë. Për këtë arsye, në kësa propozu fermerët të cilët mire me këtë prodhimtari të pemëve dhe vreshtave, duhet që në qysh të fillim me ramjën e gjethe, faktikisht në fillim të nëndorit të bëjë spërkaqen me preparate në bas të bakrit, sulfat të bakrit, sulfatit e tjera të cilët janë të përshtatshme, të cilët e në një mas të madhe i zhduki patogenet të cilët janë egzistojnë në frutët të kalbëra, në degza, në gjethe, për këtë arsye duhet të bëjë spërkaqen vjeshtore, gjithashtu edhe njëherë duhet të bëjë para se të filloj vegetacioni spërkaqja pranërore për të zhduk një mas të madhe patogenet të cilët në pranverë, nëse nuk bën këto mas agrotehnike marrin një sasi të hovë të madhe, nuk matë të është shumë problem të mbrohen dhe këtu e sulmojnë prodhimtarinë dhe nuk mundi me pas prodhimtarit adekuate dhe nëse ka ato frute nuk janë të përstashme për dorim dhe mund të me dështu prodhimtaria. Teritori i komunës së Preshevës ka 10.000 hektarë si përfaqe të tokës së punushme, për derisa nuk punohet as 10% e kësaj si përfaqe. Thandër të tjera është zotëri Daliu.